Derbi i kryeqytetit Partizani Tirana rikthehet në fushë këtë tenite për të përmbyllur javën e 15 të kategorisë superiore. Një sfidë që zgjon gjithmonë interesin e çdo tifozi, edhe pse sërish shkallët e stadiumit do të jenë të boshatisura si pasojë e situatës së COVID-19. Megjithatë, sipas teknikut Bardhe Blu në Vildet, një derbi shijohet gjithmonë, ndërsa tregoj se si e gjen skuadrën ky takim. Gjithmonë kur fiton, klima është pozitive, ka interes veçantë, është reklame e futbollit shqiptar. Në këtë kuadër çdo gjë është optimiste dhe klima është e duhur. Kemi edhe disa lojtarë që besoj të rikuperojmë shumë shpejt dhe do bëhemi më solid dhe të imponojmë kundërshtarëve në çdo sektor të fushës. I pyetur nëse Tirana vjen të jetë pretendente për titullin kampion, ndonse është 12 pikë larg Vllaznisë, ai u përgjigj. Në moment që ka matematikë, atë përgjigja është e bërë. Nuk është java 33 dhe nuk kam matematikë. Është java 15, mos gaboj. Jam pjesë e klubit Tiranës, e këtyre djemve, punoj me ta. Jam pjesë e stafit edhe e gjithçka që profesion ky klub. Partizani që luan këtë ndeshje në Elbasan Arena si skuadër price, vjen në këtë derbi me shumë optimizëm, mos shumti nga blerët e janarit. Junior e Murata i kanë përforcuar ekipin, ndërsa marrja e okejt nga FIFA për aktivizimin e Çinarit shton edhe më shumë alternativat për trenerin Daja, që synon në derbi të realizojë dy objektiva: të fitojë për të vijuar ndjekje ndaj Vllaznisë dhe të jap një shkelm përfundimtar objektivave të Tiranës, e cila është 3 pikë pas të kuqjve në klasifikim.